Prokuroria e Elbasanit ka arritur të provojë në mënyrë shkencore se personi i vrarë me 15 dhjetor të vitit të kaluar në burgun e sigurisë së lartë në Peqin është Arben Leshi. Trupi i tij ndodhet ende në morgë, për të cilin prokuroria dhe IMLO detyruan të bëjnë akt ekspertim për shkak të pretendimeve të familjarëve. Ata nuk u paraqitën për muaj me radhë për të tërhequr trupin dhe ngritën pretendimin se kishin dyshime të mos bëhej fjalë për të afërmin e tyre. Verifikimi është bërë përmes gjurmëve të gishtërinjve dhe pas kësaj prokuroria i ka nisur rezultatet IMLO-s. Burime nga mjekësia ligjore konfirmojnë marrjen e konkluzioneve të kësaj janë njoftuar familjarët dhe do të pritet përgjigja e tyre. Nëse rezulton se ata refuzojnë sërish tërheqjen e trupit, do të vendoset brenda një afati disa javorë që t'i kërkohet bashkisë së matit diçka e tillë. Për testin ADN-s janë marrë analizat e motrës së viktimës dhe këtij të fundit për të dalë një konkluzion. Më herët mos përgjigja e familjarëve ishte parë si hezitim për shkak të frikës nga hakmarrja, duke qenë si afërmi i tyre ishte dënuar për jetë për vrasje. Ngjarja në fjalë daton në vitin 2012 kur vritët dhe më pas digjet trupi i Agim Hoxhës në Britaninë e Madhe, ngjarje për të cilën faju ngarkuar Arben Leshit dhe të vëllait afrimit. Pas kësaj familja Leshi humbi 4 pjestar me së cilëve të vrarë të zhdukur. Ekzekutimi i Arben Leshit brenda burgut të Peqinit nga Sokol Mjacaj, tjetër i dënuar për jetë, u dyshua si vijim i sagës hakmarrjes. Prokuroria dyshon se bëhet fjalë për një vrasje me pagesë, por ende nuk ka mundur të identifikojë porositësit, teksa autori i krimit ka kyçur gojën duke vështirësuar zbulimin e shkakut dhe personave të interesuar për eliminimin e të dënuarit.